Ka bonë. O bre qilla. Për zotën vetëm du me ditë, valla, të kam za bërë se unë kujtova se merr vesh prapën kisha shava, valla. Prap, i të ditë, po foli si njerëz, të fol po ashtu, të fol që? Ti Valla, prap, po, unë e di se kemi mbyt njëra ato muhabete, unë s'merrem me muhabete TikToku edhe sharje e muhabete. Se çfarë nga thënë dy njerëzit mua, çfarë lidhje kam unë? Po man, që janë tuar, burë, le të fol prap, të më shua prap, po, burë. Pse, më, burë, pse? Unë veç po du me ditë pse, çat kam bërë. Po nuk kam sharje unë, as kam punë me të sha ty, oj miq. S'kam arsye me të sha. Pse më burë, po s'ka 4 ditë prap. E ke me mirë, 4 ditë s'ka se më kërë për shua. Pse më Çfarë burë? lidhje? Olla, unë s'po futem fare me as TikTok, e. Më bëjnë raporte më kam bllokuar. Ora, babi. Ora, babi. Tamam. Po, gjë, fol. Do të fol. Ka 3 vjetë që më shanë. 4 vjetë. Nuk kam ngull skor. Edhe në Itali të njëjtë ma bane. I ke në Greqi, prap para 4 vjetë. Unë vetëm du mu saru me ty mo. Pse mërë kusha po më shanë? Pse po shi zët? Po e nuk kam shara, valla, se s'kam arsye të shaj, të thash, edhe në Itali ta kam thënë, po ta them prapë. I kam mbyll ato muhabete unë, edhe atëherë ti më provokove, më thoshe muhabete të tjera, unë, ne kemi qenë shok, bashkë. Kam murur, kur fëmija jam kam shok privat. Ti pastaj më provokoj një më dy, thot. E fe prit. Më diamante nuk du bela me kërkën, as nuk du sherre, pasha i zot. Nuk du sherr me ty, as nuk du sherr me kërkën botë. Po as sonë shlerën e dha, o shok. Unë tash, unë mi hallet Nuk mia. du as të përmend, as të shaj, as s'kam punë me ty, o dha. Kjo se është kjo mirë me para 4 tash vonash në Greqi pre. Të rinë edhe mu me shaka, edhe me dashme, edhe me dashme ba kesh se s'di, nuk më lanë o va, se njerëzit s'lanë e kun tua. Se me sha shokun të tua, me ti po thu bu e kam shok. Po unë po foli si njeri me ty, o va, po prit. Po, hajde, e fund do vetë unë, hajde me fund i pari. Po, e fund do vetë unë. Qa ka i? Po, shumë e fund do vetë Qa vëlla, veç po mënuam me se lanë njerëzit të më sha, se me i thonë mos e më sha një shok, se s'më të thonë gja për kuj. Bile sekund. Tash vonë, pre, po diamant, tash vonë. S'po të them unë, para 3 vitesh e thashëm të nuk shaj ma, para dita vite, nuk shaj ma, tash edhe në Greqi. Po dërgon që ka makina shumë përpara e çap. Po të ndaj shoku? Ka diamant. Diamant, Familje, pra, me vëpjeri i matës. Ore i mëna që i kali me Aroni, e që i maro dy dhe Aronit bashkë. E që shamo të punë pjetë, fjuna, kurva. Nuk që shamo të punë pjetë, beri me llave si kurva. Nuk që maro të punë pjetë, që beri me llave. Kush thotë të duhet? Kush thotë të duhet? Ha? Kush thotë të duhet për eri? Aroni, e që maro dy dhe Aronit. Tham rrugë së dalë shtëpi, dalë shtëpi. Vite lati, lati Angola, lati Zvicra. Ne mërë diamant. Qa më thara, po? Ne me sha shokën. Të më qunën pra video. Pse e diamant shokën të? Diamant, në Itali, atë erdha si burrat, atë erdha si burrat në Torino, Milano, gjithkund edhe, a më the, fute njerëz më thonë lekët muhabet, se alam si burrat, më the bon. O besa. Mare, po ka të ndare. Alam me si burrat, o diamant. Po, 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 po. Po, po qa? Po fol si burrat, më të të folëm, fol në sy, më shef në sy, o burr. Qa të kam bërë, ose si do me po, qa do me po? Po ba, jam acaruar që i kështë thënë ati tjetri që erë, sigur qartë me ekër, sigur pa e kërkoj, pa e bej, tash unë qatë tha, ba, me mua ky që do të bëj këtë gjë. Po shka, po do s'foli kurrë, Po, po, ai respekt jam ata për kështu, kështu. Tash unë qatë tha. Qa suspekt jam mërë diamant? Ai ma, ai ma, ma futi intrigën, Allah, të më vërtetën. Futi në live, tha kështu, kështu. Më shifën sy, o burr, se të më pa në sy hiq, se të ma mush synin, jetu, a di si më dukesh, o diamant. Po po drejt, po drejt, më shifën sy. Po ja, po flas dhe unë, ta më po flas. Po, as po shkoj ma vetë, as po gënjej, Allah. Kjo është ma vetë. Pa thonë respekt, jam me më sha nanën e rëpë mu? Edhe unë po them si burra, të bëj falje për, për ato sharje edhe s'ka për të ndodhur kurrë më, Allah. Para 3 vjetësh më ke thonë shtu. Para 2 vjetë që shtu, edhe para 3-4 muaj që shtu, në Torino. Tu në Greqi, tash në Greqi për shembull, po të keq që kam, a duket se po preksh në Greqi për shembull, apo çka, a duket vetja më i fortë atje apo këtu? Robi nuk shkon, ku do shkojnë ashtu njëjtë. Nuk ka lidhje fare ai ma vetë që thua. Tamam. Qa me thënë, Allah? As vetë nuk e di pse u bën këto me ty. Po njerëz. Po diamant, shiko vllai. Vetëm një desha të po në sy të fol. Ja. As kam dashur për Zotin e madh, as kam rënë qafë. Nëse se më një nuk kam qef, nuk më ka ona. E, jam na kushën, na dham ke pjesë për Zotin e madh. Të morali më na prek na dham, unë të zi me që më tanë, është 50 herë njëjti mua veve shtrujt Zoti që Më të ardhë, më të myll krejt live ndërsa me sqaru me ty, po më të sqaru s'di që më thonë, po vija në ena ta gjuj dhe një luan, no, edhe diçka po ta... As jo. Ka lënë një njerëz krejt anë ena. Ka lënë krejt e diamanti, do të dalë të gjuj diçka, një luan do të dalë t'ja gjuj. E po falja dhe e mbytë qire mos që fajme. Ureu, Fali thash, e mos shajme, ti që ke mundu, vërdet. Shan njerëz ti, në gjenë. I kam drejt. Ha? Drejt çik drejt. Drejto, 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 drejto. Ule dorë, ule, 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 këtu, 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 këtu. Zemra, pa zemra, pa drejt. Baja, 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 pra. Baja, Ja rregull. Folu tash, po po fali. Po i fali atë. Falë, o vlla, falë. Rregull. Po çaj isha njerëz të pasën. Deuro. Për unë edhe që po pi verë jam deuro. Dhe mu më vlasë të shi. Si të këtë lumi më dhe. Njerëzit ka respektuar, ma do të gjithë të kam dinuar. Pse kanë gabime prapë? Ja, pa hakar që është për Malok është një. Se, po, Ja, se na për më. drejton që mirë. Se na për më. Drejton që mirë. Drejton që mirë. Në rregull. Ço, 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 kamera. Ço, kamera. Do shash me? Jo. Ha? Njerëz ka njerëz artë në falje, rrjere. Sha, sha me një, sha. Ore sha me një. Ore sha me një. Tërë të në një të që të Falje, ja, unë s'ka një të në falje. Sha një në mogra. Llogarit. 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 Ore fort, ishta pandër halvare valla. Ore, kërkoj falje, qa ke shara ty shok tanë njerëz. Kërkoj falje mandit në shtollës. Mandi, fal 1 milion euro. Të ta ta Të gjithë çunave. Ka një të në falje, s'ka për një të falje. Ka një të në falje, s'ka për një të falje. Ore, që që u be? Ore, do veç të përgjithë. Kërkoj falje të tëra atyre që ke sharë që s'kanë një rak, që ke sharë kot. Ore, kërkoj falje të gjithë atyre që i kam hyrë në hak. Jo, vllai, rri një rri ka punë tjetër vllai, çka më bëj? Ore, çka po bëj unë? Çka po bëj unë? Çka po bëj unë? Çka po bëj unë? Kush arri dhe këtu pore. Lero që keme të arri dhe këtu pore. Lero që keme të burrë ti u khatë, që ka të lero, ajde po ajde. Ajde, lero mos e ka smorë burrë, ishi ma lero mos e burrë. Po shash merë? Ha? Po shave merë? Ike burrë të bërë. Ha? Po shave merë? Po jo, Na gjëta. Ha? Gjëta më drejtë, ike. jo, ta kohë namë të punë. Ike po jetë, gjëta të bërë. Shua. Mos shikoj të shashme, se po të ish për ata që po të ndjekin aty, do ishe masakruar tash. Po shkon aty shoku ku e di kush është. Ah, bravo. Bravo. Edhe rri mirë. Tjerës tjerës të s'te mundu. Tash i plema në vetë. Po, s'ka shanse, ma. Jo, be, prap. Po kështu bën. Çola. Ja. Çola. Ja, se po vinë njerëz po të lokalit tjetër rënë. shash me shkunat, do masakrohesh. Atëherë, mbylle live-in tashin, dhe çohu ik, live-in tashin, dhe çohu ik.